Përshëndetje nxënës. Sot do të mësojmë vendi im në planetin Tokë. Kështu duket planeti Tokë nga lartë. Me të gjelbërt duken fushat, molet, kodrat, do me thënë e gjitha jo pjesë që nuk është ujë. Pjesa tjetër me të kaltër paraqet detet dhe oqeanet. Kjo hart paraqet kontinentin e Evropës. Në Evropë shtrihet nga dishulli Ballkanik. Vendi ynë, Kosova, gjendet në qendër të gadishullit Ballkanik. Vendi në të cilin jetojmë ne quhet Republika e Kosovës. Ai u shpall shtet i pavarur me 17 shkurt 2008. Në lindje dhe në veri kufizohet me Serbinë, në perëndim me Malin e Zi dhe Shqipërinë, kurse në jug kufizohet me Maqedoninë. Vendi ynë ka malet e larta si Bjeshkët e Nemuna në perëndim me malet e Sharit në jug, dhe dy gryka të bukura, gryka e Rugovës dhe gryka e Kaçanikut. Tërësin e vendit ton e paraqesin dy fusha të rrafshta, rrafshi i Dugagjinit në perëndim dhe fusha e Kosovës në lindje. Në rrafshin e Dugagjinit ka rreshje më të mëdha, me dimra më të butë dhe vera të nxehta. Kurse në fushën e Kosovës rreshjet janë të pakta, me dimra të ftohtë dhe vera më të freskëta. Çdo shtet ka simbolet e veta. Simbolet të shtetit janë flamuri dhe stema. Në flamurin e shtetit ton ka 6 yje, që përfaqësojnë edhe komunitete të tjerë si serbët, muslimanët, turqit, ashkalinët, romët, egjiptasit që jetojnë në Kosovë. Por shqiptarët kanë qenë gjithmonë popull shumicë. Kosova është e pasur edhe me ujë. Ka lumenj dhe liçene. Lumi drini i bardhë së bashku me degët e tij ujit fushat e rrafshit të Dugagjinit, kurse në përfushën e Kosovës rjedhin lumenjt, sitnica, lapi dhe lumi në rëdime. Ujvara e lumit Mirusha është bukuri e rrallë natyrore e vendit tonë. Liçenet e njohura janë liçeni i Batlovës, liçeni i Radoniqit, liçeni i Ujmanit, liçeni i Breznës. Vendi ynë ka natyrë të bukur, ka kullota për zhvillimin e blegtorisë, por ka dhe botë të pasur bimore dhe shtazore. Pasurit nëntokësore dhe kushte për zhvillimin e turizmit dhe të sporteve dimërore. Kryqyteti i vendit ton, Republikës së Kosovës, është Prishtina. Në këtë vend e kemi shkollën, familjen, shokët dhe shoqet. Pra, ky është vendi im në planetin Tokë. Ju faleminderit për vëmendjen.